E di si repar afro Atere dhe unë më te përse 10.000 pra ishtë. Në vazhden e kësaj që sa po u tha dashmë për pjesën e tifozerist vajzave, unë i kam djekur dhe me herët edhe për para se ndeshje të zhvilloheshin në Air Albania. Edhe në stadiumi Selman Stërmasi për gjithsi kur zhvilloj derbi ka pasur pjesmarje, por jo në këto nivele. Dhe për mendimin tim, infrastruktura stadiumi i ri ka bërë që njerëzit dhe të gjithë personat cilët dëshirojnë të shkojnë një ndeshje futbollit jenë komod në atë stadium, është vetë natyra e tillë stadiumit, mënyra se si është organizuar që jo vetëm vajza, por dhe familjar. Unë shpesh kam shkuar edhe me familje në stadium për të ndjekur ndeshje të çfarë do llojshme, sepse është një impiant modern, realisht, që të bën të ndihesh mirë të ndjekësh një ndeshje futbolli. Kuptohet që do të ketë edhe problematika, por që besoj se me kalimin e kohës do të superohen, do të emancipohen më tepër, sepse pjesa, le themi, përveç pjesës që të tifozëve që janë pas sportave, pjesa në ballore, le themi, është një pjesë goxha e emancipuar që bën tifozëllok, mbështet skuadrën e zemrës, dhe që dhuron një atmosferë vërtet fantastike. Në fund fundit, futbolli është për tifozët dhe shpresoj që tifozët të jenë protagonist për mirë në ndeshjet e futbollit, ashtu si kurse besoj që edhe ditën e sotme në ndeshjen që po luhet aktualisht, të jenë tifozët ata që t'japin të dhurojnë spektakël në tribuna dhe t'i përgjigjen në një farë mënyrë edhe lojtarët. Por nuk bëhen incidente te di. Po sepse të tilla janë derbet, në përgjithësi do të ketë incidente. Mos harojmë që derbi i fundit, loja gjithmonë ka pasur ndërprerje, ka shkuar mbi 10-15 minuta, kështu që urojt mos ketë sot dalesa të tilla, pavarësisht problematikave, goditjes së dy portierëve të pak nga ato që pam pak minuta më parë. Policia me sa pash dhe sa informacion mora... Kanë që masa shumë të mëdha të marrë nga ana e policisë, mbi 1200 efektiv që janë angazhuar për ndeshjen sot. Jo, më bëm përshtypje kjo pjesa që sepse masat kanë qenë dhe më herët, por kemi pas shumë flakadan në fushën e lojës, ndërkohë që sot pak me ajsa ndoqja unë nuk kishte në atë sasi dhe në atë masë që kanë qenë në ndeshjet e kaluara. Për të qëndruar te kjo, është siç e tham, kam pasur mundësi të bisedoj me disa tifoz dhe thash ne kemi kam marrë një intervistë vajza, kam marrë një intervistë djem, dhe janë më të emancipuar, janë më të kulturuar, dhe kur i pyeta nëse bëja një krahasim me kohën kur unë kam qenë në stadium, nëse kishte më ofendime, duke pyeta përgjithsisht vajza. Ai do t'i pyesim pas në mbarë ndeshje, ata të skuadrës që unë. Sigurisht që ka ofendime sepse është në kuadër të lojës, por dhe vetë sinkroni që ne do të ndjekim tani, e thonë që është ndeshja, në përfundim të ndeshjes, ne gjithmonë do të takojmë, do përshëndetim sepse është gjitha në kuadër të lojës, do doja të ndiqnim dhe sinkronet.